Një tjetër familje e prekur nga tërmeti i nëntorit të 2019-ës u strehua, kjo fal bashkëpunimit dhe mbështetjes së bamirësve dhe Caritasit, shqiptar dhe ati italian. Në ceremoninë organizuar me këtë rast përshëndetën, përfaqësues dhe drejtues të Caritasit shqiptar dhe ati italian, si dhe kryebashkiaku i Lezhës Pier Indreu. Është një shenjë bamirësie, një shenjë që tregon se vetë duke qenë së bashku mund të ecë përpara. Edhe gjithçka mënyra për të falendëruar ata që në kanë ndihmuar është që të jemi njerëz të mirë, të bashkunohim, edhe që të vlerësojmë edhe të jetojmë sa mirë duke punuar me djerës edhe me ndeshmëri. Kështë urimi që bëj, familjës si të të gëzoj këtë shtëpi. Sono contento di essere qui a... Jam i lumtur që jam këtu me ju për të marrë pjesë në këtë moment të bukur dhe për të vazhduar këtë bashkëpunim i cili erdhi në një moment shumë të trisht për popullin shqiptar, ai i tërmetit të nëntorit të para dy viteve në një familje. Ata që janë më të mëdhenj dhe që kanë më shumë burime, duhet të kujdesen për ata që kanë më pak dhe që janë nevojtar. Ne jemi vëllezër dhe motra, sepse kjo është edhe ajo që na mëson Ungjilli, dhe është normale që duhet të kujdeseshim në një farë forme për vëllezrit dhe motrat tanë shqiptar, dhe mbase një ditë, kujdihet, do jeni ju që do të kujdeseni për ne, nëse ne do të kemi nevojë. Bashkëpunimi mes Caritas Shqipëria dhe Caritas Italis dhe AI Puljas mund të bëhet edhe më i fortë, edhe më stabil. Caritas Albania e la Caritas sot jemi në realitet të ri, në një shtëpi tashmë të ndërtuar, në një shtëpi me një familje e cila ka një stare të standardeve të kërkuara. Dhe gjej rastin që të falenderoj edhe një herë Caritasin shqiptar dhe Caritasin italian nëpërmjet Caritasit Pulës që sot janë këtu për gjithë ndihmën që na kanë dhënë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse në ditë më të vështira ne kemi miq të mirë, kemi njerëz që nuk bëjnë se hirë, por vinë dhe kontribuojnë që plagët aty tërmeti të shënohen një nga një. Dhe nuk është vetëm shtëpi që Caritasi po bën, në gjithë Shqipërinë janë shumë shtëpi, në Lezhë janë dhe nuk kam fjalë vetë t'ju them që shumë faleminderit për gjithçka keni bërë për ne dhe t'ju them që Bashkia Lezhë gjithmonë do jetë një partner serioz me ju për të krijuar gjithë detyrat e nevojshme për çdo shtresë e nevojë, për çdo rast, sepse fundi fundit ne kemi për detyrë këtë, por kur kemi edhe miq të mirë në krah, atëherë situata e zgjidhjeve bëhet akoma më e lehtë. Caritasi në Lezhë ka në proces ndërtimi 8 shtëpi, ndërsa procesi i rindërtimit vijon me ritme të shpejta në të gjithë qarkun e Lezhës për të përmbyllur i gjithë deri në fund të këtij viti.